Mirëmbrëma, po takom edhe në këtë edicion të ri të Infomagazinës, si edhe kryetitujt. Në 20 dhjetor në vrasjes së Enver Malokut, kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës ka bërë omazhe tek përmendorja e tij në Prishtinë, zyrtar të partisë së cilës i takonte Maloku po vazhdojnë të kërkojnë zbardhjen e kësaj vrasjeje. Kreu i Kuvendit Kadri Veseli ftoi për të hënën sërish në një takim të përbashkët presidentin, kryeministrin dhe ekipin negociator për të dakorduar për dialogun. Ftesë u ka bërë dhe përfaqësuesve të grupeve parlamentare nga partitë opozitare, LDK dhe Vetëvendosja. Zbashku do të mbajë grevën e përgjithshme në tërë sistemin arsimor, duke kërkuar ngritje të pagave, ata duan që koeficienti për mësimdhënësit të jetë 30%. Në Ministritë e Arsimit thonë se kjo është rritje tetë e madhe dhe papërballueshme. Pikërisht të greva e mësimdhënësve do të jetë dhe tema ditës sotme, ku në studio do të kemi të ftuar Vjollca Shala, nënkryetare së Bashkut, dhe Valmir Gashi, këshilltar në Ministrinë e Arsimit. Kryeministri Ramush Haradinaj ka thënë sot se Serbia nuk e meriton që të hiqet taksa, pasi asnjëherë nuk e ka respektuar Kosovën, madje as njerëzit që i vrau dhe i fsheu gjatë luftës. Ai tha se pavarësisht mosheqjes së Kosovës, së taksës, Kosova është gati që ta vazhdojë dialogun me Serbinë. Kryeministri Ramush Haradinaj tha sot se Serbia nuk meriton të hiqet taksa, pasi asnjëherë nuk e ka respektuar Kosovën, e madje as njerëzit që ja vrau e fsheu asaj gjatë luftës. E pavarësisht kësaj, Prishtina sipas tij pranoi të flasë me Beogradin. Në gjetë Batajnis, ndanov kur një certifikat Kosova që ka marrë, çish kanë vdekë ta njerëz, çish kanë përfunduar atje. Edhe Kosova ashtu në tavolinë me Serbinë. Të ndrimi jam është pashtu shumë i qartë. Derisa sa është njohja në tavolinë, vazhdojnë. Ai tha se pavarësisht mosheqjes së taksës, Kosova është gati të vazhdojë dialogun me Serbinë, me gjithë mospajtimet e thella politike në Prishtinë. Në lidhje me këtë të fundit, Haradinaj tha se opozita duhet i bashkohet ekipet negociues shtetëror. Janë dy liga që u kaluhet. Një është e mbrëmshme, ne vazhdojmë garat tona politike të mbrëmshme për pushtet për tjera, po është edhe një ligë e jashtme. Në këtë ligën e jashtme duhet me bëni kombëtare të Kosovës, i përfaqësuesët Kosovës, për dikon që s'ka qef në qytet kombëtare, aty e kanë vendin e vetë edhe LDK, edhe Vetëvendosja. Në mbledhjen e qeverisë u fol edhe për disa tema tjera, si puna e koncept dokumentit për lojrat e fatit, për të cilën Haradinaj pati një koment interesant. Ne kemi interes, po thëmë edhe një herë, me i largu këto biznese të tilla, sidomos jashtë fëmijëve, jashtë njerëzve zakonshëm. Çështje tjera të shqyrtimit ishin edhe administrimi i ujrave dhe përbërja e Komitetit Ndërministerior për Integrim dhe Antarësim në NATO. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli ka ftuar sërish në një takim të përbashkët presidentin, kryeministrin, ekipin negociator, si dhe përfaqësues të grupeve parlamentare nga partitë opozitare të papërfaqësuara në ekipin negociator, LDK dhe Vetëvendosjen, për të koordinuar për dialogun. Takimi do të mbahet të hënën më 14 janar në orën 11 në Kuvendin e Kosovës. Ky takim i kryeparlamentarit Veseli ishte paralajmëruar nga takimi i parë koordinues që e ka ftuar me ekipin negociator në fund të muajit dhjetor. Veseli pati thënë se para dhe pas çdo takimi të palës kosovare në Bruksel do t'i ftojë të gjithë aktorët politik nga pozita dhe opozita për të koordinuar për fazën finale të dialogut. Ndërkohë, kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka mbajtur një takim me kryetarët e degëve të partisë, gjithashtu ai ka mbajtur edhe një konferencë për media, ku ati foli për taksën, por edhe për presidentin Thaçi. Ne konsiderojmë se nuk është veprim i mirë, pasi ta merresh letrën, që në vend që me respektu letrën, me cilin lavdoa shumë që ku marrë një letër, edhe vërtet tonë ne do të krenohemi që kemi marrë, por nuk duhet pastaj të veprojmë në kundërshtim me atë çfarë një presidenti, një superfuqie botnore që objektivisht neve nga kanë bërë shtetë, se si shim konë në shtetë, ne këshim pasat një, jo 1 milion, por 1 milion e diçka refugjat në për botë, po mos ta këshim pas për krahin e shëbave. Këto do ta kemi gjithë parasysh, edhe s'mund të kërkosemi që na tash i kemi do parime më të mëdha se i kanë shëbat sa i përket në Kosovës. Unë fare që mi pendum sepse kushtetuta edhe vendimi i gjykatës kushtetuese na kanë prunë këtë situatë që na s'kemi qare për bon koalicion me diken. S'mund është me qeverisë këtë vend, edhe në qoftë se nesër dalim të partë, na s'kemi me marrë 60 deputet në
në kuvend që të qeverisin vetë. Dhe Zotin tha që ne kemi votu për president, sepse kemi respektu marrëveshje. Edhe na do të respektojmë çdo marrëveshje që nesër e bëjmë me një partner të koalicion. Po që se ka respektu Zoti Thaçi edhe PDK-ja është problemi tyne, problemi atij që e shkel marrëveshjen, edhe ky problem pasaj na bën te ky mosbesim që po zhvillohet, nuk pajtohen me diskursin politik që i ka marrë tash PDK-ja, edhe që dëshiron që të harroj që ka qenë qeveri me neve, që dëshiroj që ata ka nënshkruar në 2013 marrëveshjen e parë me Serbinë, që në atë marrëveshje të parë një 6 pika janë për asociacionin e komunave me shumicë serbe, edhe që atëherë e kemë bërë obligim me ligj që është votuar me 2/3 në kuvend që ta bëjmë atë asociacion, dhe dëshirojnë që ti mbyllin sytë dhe të arrajnë opinionin që atë punë ka bërë LDK-ja edhe kryeministri i LDK-s. Unë kur nuk thamë që unë se kom nënshkruar marrëveshjen e kriterëve, jo marrëveshje, po kriteret për themelimin, por kur thamë që unë në atë marrëveshje kam shty gjykatën kushtetuese edhe kam metë që do të thotë asociacioni mund më bën vetëm kur gjykata kushtetuese thotë po. Edhe e ka qenë e arritura më e madhe që ne kemi bën në Bruksel, që kemi shti Vučićin me nënshkruar një marrëveshje me cilin ai pajtohet që gjykata kushtetuese e Kosovës me vlerësu se mund bëhet një asociacion i cili është në harmoni me ose me frymën kushtetuese, të themi, ose me germat, me shkronjat e kushtetutës. Aktivisti i LDK-s Enver Maloku u përkutua sot në 20 vjetorin e vrasjes. Ai ishte ekzekutuar para banesës së tij në Kodrën e Diellit këtu në Prishtinë, ndërkohë dhe familjarët dhe bashkëpartijakët edhe si vjet kërkuan që fajtorët të gjenden dhe të gjykohen. Enver Maloku u përkujtua edhe në 20 vjetorin e vrasjes. Ata që aktivistin e LDK-s e ekzekutuan para banesës në Kodrën e Diellit nuk u zbuluan ende. Familjarët dhe bashkëpartijakët edhe si vjet kërkuan që fajtorët të gjenden e të gjykohen. Është e papërmbushur ose i papërmbushur një obligim që e kanë që gjitha institucionet përgjithëse të zbulojnë dorasit dhe të vënë para drejtësisë këta kriminal që vranë jo vetëm Enver Malokun, por me të vranë lirinë e shprehjes. Pos me homazhe, Maloku përkujtua e nderua edhe me akademi përkujtimore. Këtu, vajza e tij, Doruntina, tha se Kosova nuk po bëhet ashtu siç deshi babai i saj. Pra fëmijët e vegjël të Enverit janë rritur, por rriten edhe nipat, dhe po ashtu edhe mbesa e Enverit e cila ka moshën e shqetësisë së Kosovës. Kosova gjithashtu po bëhet, por larg ëndrave të Enverit. Larg sepse drejtësia nuk po bëhet as për babin, as për Axhanxhem, as për Tahirin, as për Smajlin, Shabanin e shumë të tjerë. Për vrasjen e Malokut foli me shumë emocion edhe kolegu i tij Sabri Hamiti, që po ashtu në ato kohra ishte cak i një atentati. Unë vetë isha i shtrirë në Dardani duke mbjetuar atentatin. Atëherë nga zemra më doli fjala u zut dielli në breg të diellit në Prishtinë. Thuhet që krimi nuk vjetrohet. Mirë po, nëse nuk gjykohet, krimi mund të rinohet. Një tjetër antar me ndikim i LDK-s, i cili kishte qenë cak i sulmeve pas luftës, tha se i di qëllimin e dorasit të Enver Malokut. Mesazhi ishte shumë i qartë. Kërkohej heshtja e Enver Malokut, heshtja e gazetarisë dhe e guximit për shprehje të lirë në Kosovë. Maloku udhëhoqi qendrën për informim të Kosovës, e cila në vitet e 90-ta ishte si agjenci lajmesh. Publicisti Enver Maloku nuk është përmendur edhe nga presidenti Hashim Thaçi, i cili sot përmes një postimi në Facebook ka thënë se në historinë e rreth Kosovës janari hyri si muaj heroizmi dhe lavdis në sajt e sakrificës së vëllezërve Garvalla dhe Kadrizekës më 17 janar 1982. Ndërka sot në 35 vjet më parë, siç ta thashë, në një qëndresi heroike përballë aparatit politor serbe-jugoslav, ranë trimërisht 2 veprimtar të shquar televizjes kombëtare, Recep Mala dhe Nuhi Berisha. Rënja e tyre sipas u bë motiv shtesë për brezat që kishin i dalë çlirimin e Kosovës. Lavdi heronjve të janarit, ka shkruar Thaçi.
Kryeministri Shala i ka bërë sot omazhe tek varri presidentin tjerë Ibrahim Rogova, veç kësaj pari ekzekutivit ka vizituar dhe familjen Rogova duke i uruar vit të mbar. Për këta i ka njoftuar në Facebook, ku ka shkruar: "Sot kam bërë omazhe tek varri presidentit historik Rogova dhe ndava disa çaste me familjen e tij të nderuar, të cilës i urova mbarësi në këtë vit. Në frymën e trashëgimisë së tij politike, ne po vazhdojmë rrugën për një Kosovë të zhvilluar dhe të integruar në të gjithë mekanizmat ndërkombëtar me orientim perëndimor dhe në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës." Kosova ka bërë edhe një shtrirje të re diplomatike në Europë me hapjen e ambasadës saj në një shtet të rëndësishëm në Europë, i cili është antar i NATO-s dhe i Bashkimit Evropian, në Portugali. Të njëjtën mante një ceremonie zyrtare nga shteti pritës u akreditua dhe zyrtarisht ambasadori i parë i Kosovës në shtetin portugez, Ylber Kurieziu, i cili dorëzoi letrat kredenciale presidentit portugez Marcelo Rebelo de Sousa. Me këtë rast, ambasadori Kurieziu e përcolli presidentit të këtij shteti urimet e Kosovës, urimet e presidentit Kosovës, ashimtaqe, dhe përkushtimin institucional për thëllimin dhe zgjerimin e mëtejmë të marrëdhënieve në mes të dy vendeve dhe dy popujve. Kosova vendosi të hapë për herë të parë ambasadën në shtetin portugez gjatë vitit kaluar, veprim ky që u mirëprit dhe vlerësuar lart edhe nga autoritetet e shtetit pritës. Do të shkojmë tani në Shqipëri dhe kronika në vim në jep më shumë detaj se atje akoma po vazhdon përplasja mes presidentit Ilir Meta e kryeministrit Edi Rama për mos dekretimin e ministrit jashtëm kosovarin Gen Cakaj. Kreu i shtetit ka reaguar rashk përmes një mesazhi të gjatë në rrjetet sociale pas deklaratave të kryeministrit Rama lidhur me mosdekretimin e Gen Cakajt nga presidenti Meta. Ai që guxoi të kërcënoi komisar Zaganin pse denoncoi bashkëpunimin e trafikantëve të drogës me pushtetarët. Ai që guxoi të kërcënoi nën komisarin e fushkrujës pse hetoi dhunimin e një vajze nga djali i një deputeti. Ai që guxoi të kërcënoi një profesor të nderuar vetëm pse i shkruajti një letër presidentit të Republikës në mbrojtje të interesit kombëtar. Ai që kërcënon çdo ditë gazetar dhe pronar mediash. Ai që kërcënon prokuror dhe gjyqtar. Ai që kërcënon opozitar dhe dëshmitar. Ai që urdhëron falsifikimin e letrave të tenderave deri tek dokumentet të sigurisë kombëtare. Bëri gabimin fatal të kërcënoi edhe presidentin e Republikës së Shqipërisë në mënyrë të drejtë për drejtë. Kreu i shtetit i kujton kryeministrit se askush nuk mund të shantazhojë presidentin. Nuk ka fuqi në botë të bëjë presion dhe shantazh presidentit të Republikës së Shqipërisë. Meta thekson se për të si presidenti i Republikës interesi kombëtar është mbi çdo gjë tjetër. Nuk ka gjykat kushtetuese në botë që ndalon dhe interpreton kompetencat që i jep Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë presidentit për emërimin dhe shkarkimin e ministrave dhe në veçanti atyre që janë antar të Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Interesi kombëtar i pari, Shqipëria e para. Por përmes Twitterit kryeministri Rama ka lëshuar një reagim për presidentin. Mos e merrni seriozisht, ju lutem. Ose i ka vjedhur doktoreshe e shkencave paswordin e faqes zyrtare, ose pastaj është në atë fazën kur i bën thirrje popullit për të marrë armët, nga që s'di si të dal nga groba që i hap vetes, i çova provat e mëkatit ndaj Gentit dhe vuan tani. Përplasja verbale në distancë mes dy krerëve të shtetit dhe qeverisë nisi menjëherë pasi presidenti refuzoi të emërojë Gen Cakajn si ministër të jashtëm, i vetmi ndër propozimet e paraqitura nga Rama për ministrat e rinj që nuk u miratua nga Meta. Ndërka që presidenti Ilir Meta ka kërkuar ngritjen e Komisionit Hetimor Parlamentar për hetimin e veprimtarisë së Drejtorisë së Sigurimit të Informacionit të klasifikuar, kjo kërkesë e Metës vjen menjëherë pas mos dekretimit të Gen Cakajt si ministër të jashtëm. Hetim parlamentar për veprimtarinë e Drejtorisë së Sigurimit të Informacionit të klasifikuar gjatë procesit të certifikimit të sigurisë për Gen Cakajn. Është kjo kërkesa e kreut të shtetit Ilir Meta drejtuar kreut të kuvendit Grëmuz Ruçi, kreut të grupit parlamentar socialist Taulan Balla, si dhe krerëve të grupeve parlamentare opozitare Edmond Spaho për Demokratët dhe Petrit Vasili për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Arsyeja për kërkesën e këtij hetimi parlamentar është konstatimi i qartë sipas presidentit të faktit se DSIK nuk ka kryer një proces të mirëfillt verifikimi sipas kushteve, detyrimeve, kritereve dhe procedurës së parashikuar në rregulloren e sigurimit të personelit, pasi ky proces është realizuar në më pak se 24 orë, duke krijuar dyshime të rënda për veprimtarinë as pak objektive dhe në kundërshtim me ligjin, thekson presidenti. Nga të dhënat e administruara provohet se procesi i certifikimit të sigurisë për zotin Gen Cakaj, i kryer nga DSIK ja vetëm brenda një dite,
Duket hapur që është një proces i kryer në kushte të urgjencës dhe në kundërshtim me procedurën dhe kërkesat e ligjit për informacionin e klasifikuar sekret shtetror dhe për miratimin e rregullorës për sigurimin personal. Gent Caka, i cili për 7 muaj në detyrën e zëvendës ministrit të jashtëm dështoi në pajisjen me certifikat sigurie, edhe pse ligjia kërkonte, mban 2 shtetësi, si dhe ka jetuar jashtë shtetit për një kohë relativisht të gjatë. Referuar këtyre të dhënave si dhe atyre që kërkohen dhe pasqyrohen të detyrueshme për deklarimin në pyetësorin e sigurisë në aplikim, Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar kishte për detyrë në bazë të ligjit të kryejë një verifikim të thelluar të gjithë informacionit të grumbulluar, jo vetëm në institucionet e respektiv të Republikës së Shqipërisë. Meta argumenton si nisur nga fakti se DSIK është institucion në varësi të drejt për drejt nga kryeministri, është e qartë se procesi i hetimit administrativ nuk mund të kryhet nga një tjetër organ në varësi të kreut të qeverisë. Kjo pasi të krijojë një situatë e pastër e konfliktit të interesit, gjë e cila mund të cënojë objektivitetin dhe cilësinë e hetimit të këtij rasti, të cilin Kuvendi i Shqipërisë mund ta realizojë objektivisht këtë proces hetimor. Komisionet hetimore krijohen me kërkesë të 35 deputetëve. Tashmë është në vullnetin e letërmarrësve dhe forcave politike parlamentare që përfaqësojnë nëse do t'i drejtohen Kuvendit me kërkesën zyrtare për krijimin e komisionit të hetimit apo jo. Këthemi lajme nga vendi, kryeministri Shala ka folë për grevën e mësimdhënësve, me shras ka thënë se do të mundohen që t'i plotësojnë kërkesat e zbashkut. Kreu i ekzekutivit para gazetarëve ka thënë se është takuar me përfaqësues të sindikatës dhe se do të shohin mundësinë amandamentit në pjesën që lidhet me mësimdhënësit. Jemi në diskutim për ligj, do të shohim mundësinë amandamentit në pjesën që lidhet me mësimdhënësit, ka thënë Haradinaj. Gjatë ditës së djeshme zbashku ka bërditur se prej datës 14 janar do të futen në grevë dhe kanë paralajmëruar se do të tërhiqen nga greva vetëm nëse ngritet 30% koeficienti mësimdhënësve për paka. Kosova eksporton rreth 30 milion euro shërbime të bizneseve inovative dhe digjitale, si dhe është i vetmi sektor ku bilanci është pozitiv. Kështu ka bërditur kryeministri Haradinaj gjatë vizitës që ka zhvilluar sot në Ministrinë e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë. Ai ka treguar dhe arsyeën e kësaj vizite në këtë ministri, ku ka thënë se duke qenë se këtë vit e ka shpallë të ekonomisë, kjo ministri sipas tij është e rëndësishme, pasi që prek disa sektor të biznesit të që janë perspektiv për vendin. Anën tjetër, Ministri i Inovacionit Besim Beqaj tha se ka biseduar për vitin ekonomik dhe për bashkërendimin e aktiviteteve të tyre. Ndërkohë, trusti i kursimeve pensionale ka humbur vitin e kaluar 10 milion euro. Profesorët e ekonomisë po insistojnë se më mirë paratë ishin investuar në Kosovë se sa jashtë, ndërkaq zyrtarët e trustit humbjet i arsyeton me luftën tregtare në mes të Amerikës dhe Kinës. Lëvizjet në tregun e parave të gatshme u humbën kosovarëve miliona të kursimeve të tyre pensionale. Aksioneve në të cilat investoi trunsi pensional u ra çmimi. Asojrënje të çmimit të njësisë del se kemi kthim negativ në vitin 2018 për 89 milionë 400.000 euro. Ky profesor universitar përfaqëson trustin për këtë humbje, pasi siç thotë, mjetet shumë të sigurta do të ishin po të investoheshin në Kosovë. Por arsye se pse ndodhi krejt kjo, nga fondi i kursimeve pensionale të Kosovës, thonë që janë lëvizjet e paparashikueshme globale, prej të cilave nuk shpëtoi thuajse askush. Lufta e ashpër tregtare mes dy ekonomive më të mëdha të SBA-s dhe Kinës e pa precedent deri atëherë dhe humbja e Kongresit kundrejt demokratëve, paqartësitë rreth Brexitit, politikat shtrënguese të Bankës Qendrore të SBA-ve dhe korrigjimi masiv i vlerës së aksioneve botërore. Megjithatë, përmes përgjigjes në postën elektronike, këta thonë që përkundër performancës negative prej 5.2% të vitit të kaluar, në vitin 2017 ajo ishte pozitive për 6.48%. Nga trusti shtojnë se investimet janë afatgjate andaj nëse shikohen në këtë mënyrë, edhe mund të vërehen fitimet për gjatë viteve. Kështu në periudhën 2 vjeçare, kthimi i bruto nga investimet ishte 17.27 milion, në atë 3 vjeçare 82.4 milion, 5 vjeçare 178.71 milion dhe në periudhën 10 vjeçare plot 380 milion euro. Ndërkohë, banknotat 500 euroshe do të prodhon vetëm deri në fund të janarit, ato do të jenë ende në qarkullim dhe nuk do të zhlevcohen.
Monedhat 500 euroshe nuk do të prodhohen më pas 27 janarit. E ato që janë ende në qarkullim mund të përdoren ende dhe nuk do të zhvleftësohen. Vendimi për të ndërprer prodhimin e këtyre monedhave që në disa qarë që mori pseudonimin edhe Bin Laden u mor nga Banka Qendrore Evropiane me arsyetimin se me anë të tyre po mundsohen aktivitetet e paligjshme, si kur janë financimi i terrorizmit dhe pastrimi i parave. Një gjë të tillë e konfirmojnë edhe ekspertët kosovar të kësaj fushë. Për me luftu krimin, me luftu financimin e krimit dhe financimin e terrorizmit, duke eliminu këtë banknotë e cila sipas studiusve të kësaj fushë është banknota që përdoret më së shumti në transaksione ilegale. Mosprodhimi i kësaj banknote, sipas drejtorit ekzekutiv të shoqatës së bankave të Kosovës, pritet të ketë efekt pozitiv edhe në Kosovë, pasi e zvoglon kriminalitetin. Në fakt, 500 euroshi është ndër kartmonedhat më të falsifikuara në vend. 2016 janë 6 copa, kurse në vitin 2017 kemi 4172 copa. Kurse në vitin 2018 i kemi 796 copa. Megjithatë, falsifikimi i kësaj kartmonedhe nuk është përsosur, sikur i atyre 100 dhe 200 euroshe. Nuk kem pa në laboratorin tonë, domethënë, që është përshtat aq shumë mostrës standarde, saqë mu hek nga qarkullimi për shkak imitimit shumë të lartë domethënë që i bëhet asaj. Banka Evropiane ka bërë të ditur se krejt kartmonedha tjera prej 5, 10, 20, 50, 100 dhe 200 euro mbesi në qarkullim. Valuta e re e përbashkët në shumë vende të BE-s u fut në qarkullim 20 vjet më parë. 4 persona të cilët kanë qenë të kërkuar nga policia e Prizrenit tash një kohë kanë përfunduar nën pranga. Ata janë arrestuar në orë të hershme të mëngjesit sot. Zëdhënësi i policisë për rajonin e Prizrenit, Gashi, ka thënë se të arrestuarit ka qenë në kërkim për disa vepra penale. Njëri nga të arrestuarit ka qenë i kërkuar për aratisje nga qendra paraburgimit Lipjani, ndërsa të tjerët janë kërkuar për grabitje, tentim vrasje. Zëvendës Ministri i Infrastrukturës Recep Kadriu ka bërë ditur se kjo ministri është vazhdimisht duke i monitoruar gjendjet e rrugëve në Kosovë dhe sipas tij të gjitha janë të qarkullueshme. Ai ka thënë se kompanitë janë të pajisura jashtëzakonisht mirë për të përballur me zhbllokimin e rrugëve nga bora e madhe që ka rënë. Ai ka thënë se gjatë natës është punuar në pastrimin e rrugëve që ato të jenë në gjendje sa më të mirë nga mëngjesi. Sipas tij kompanitë janë të pajisura me mjete jashtëzakonisht mira dhe janë furnizuar me krip për 60 ditët e ardhshme. Ne do shkojmë me pak marketing dhe menjëherë në studio kemi të ftuar Vjollca Shalën, nënkryetare e së bashkut, dhe Valmir Gashi, këshilltari në Ministrinë e Arsimit. Qëndroni me ne. Jemi drejt në Infomagazin tashmë në studio, i kemi dy mysafirët tanë, Vjollca Shala, nënkryetare e së bashkut, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Dhe Valmir Gashi, këshilltar në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Mirëmbrëma. Tema sotme do t'jetë greva mësimdhënësve. Të gjitha institucionet arsimore në Kosovë të gjitha niveleve do t'jenë në grevë nga 14 janari, pra nga dita hënë, deri në realizimin e kërkesës nga Zbashku. Zonja Shala, a mendoni se është kjo herë do t'jetë shpresdhënëse për këtë kërkesë? Po, si që thatë edhe ju, pra të hënën me 14 janar në të gjitha institucionet arsimore të Republikës së Kosovës, duke filluar nga qerdhet e deri në universitetet, do të filloj greva e përgjithshme në afat të pakcaktuar. Kjo grevë është sjellur si vendim nga Këshilli Drejtues i Zbashkut, që është mbajtur dje, ku në mënyrë unanime të gjithë antarët e Këshillit Drejtues, ku Këshilli Drejtues është organi më i lartë në mes të dy kongreseve, pjesëmarrë gjithashtu në kuadër të këtij takimi të jashtëzakonshëm të Këshillit Drejtues kanë qenë edhe kryetarët e niveleve komunale të arsimit fillor dhe arsimit të mesëm dhe njëherët edhe kryetarët e sindikatave të universiteteve. Po ashtu në takimin e Këshillit Drejtues ishte i praneshëm njëherët edhe Ministri i Arsimit, zotri Shqyri Bytyqi,
ku në mënyrë unanime të gjithë të pranishmit kanë vendosur për grevën e përgjithshme deri në realizimin e kërkesave. Kërkesa të cilat kanë të bëjnë me përmirësimin e koeficientit në projektligjin e pagave, koeficient i cili është degradues për tërë sistemin arsimor. A nuk mund të jetë kjo një implikim buxhetor për shembull për shtetin, sepse menjëherë mund të ketë dhe kërkesa edhe nga kategori tjera të punëtorëve për ngritje të pagave? Është e çuditshme, çdo herë thuhet implikime buxhetore përmendet vetëm për sektorin e arsimit. A thua deri kur sektori i arsimit do të jetë sakrifikues? Nga se vetëm sektori i arsimit është më i nënçmuar dhe më degradues në këtë projektligjin e pagave, ku nga 11 koeficientët, arsimi, sistemi arsimor kryesisht është i vendosur në koeficientin 2, do thot në të parafundit, që është koeficient jashtëzakonisht i ulët, në krahasim me kualifikimin të cilin e kërkojnë për të qenë mësimdhënës. Po e njëjta gjë është edhe në qerdhet, do të thotë edhe në universitete edhe në tërë sistemin arsimor. Po, atëherë, zoti Gashi, sa janë realiste kërkesat, duke pas parasysh se greva është kërkuar, nga greva është kërkuar që të ngritet në 30% koeficienti për pagat? Për me qenë qartë fillimisht, ka muaj që edhe ne si Ministri dhe Ministri Bytyqi ka qenë vazhdimisht aktiv dhe në kontakt edhe mes bashkë në rreth kësaj çështje, për rreth ngritjes së koeficientëve për të gjithë të punësuarit në sektorin e arsimit, për faktin se qysh në draftin e parë të këtij projektligji kur ka qenë i kemi patur edhe ne si Ministri rezervat tona. Madje ne më njëherë kemi reaguar dhe i kemi dërguar një kërkesë Ministrisë Administratës Publike që të ndërhyet në koeficient të pjesa e arsimit. Mirë po, nuk ka qenë reflektim i plot, mirë po nuk mund të themi që nuk ka pasur ndryshime, krahasim me versionin e parë të projektligjit për pagat kanë reflektuar dhe në bën disa ndryshime, domethënë pas kërkesës që është bërë për Ministrisë së Arsimit, kemi lëvizje që në disa raste ka 10%, ndërsa në disa raste shkon deri tek 15% që është ngrit. Mirë po ka disa kategori që nuk janë prek fare. A ka disa vullnete për ndryshim pozitiv? Ministri ka thënë se është e papërballshme, është një koeficient i lartë. Shifrat që kërkohen, domethënë ngritja që kërkohet prej 30%, unë kur e them që janë bërë disa ndryshime, kur kemi rast për shembull nëse është ngrit deri në 15%, atëherë në krahasim me ato që thirrët ngritje 30%, në 15% veç është realizuar. Mirë po, në takimin që Ministri Bytyqi dje ka marrë pjesë në takimin e Këshillit Drejtues të së Bashkut, në komunikimet që janë zhvilluar ato është vërejt që nuk e kanë informaten apo nuk e kanë patë informaten e plot për ndryshimet e fundit në projektligj. Domethënë në komunikimet e djeshme kanë qenë kryesisht komunikime duke bazuar në versionin e vjetër. Mirë po gjithsesi nuk do të thotë që ne si ministri jemi që mjafton kjo ngritje, ne prap jemi duke punuar, jemi duke angazhuar vazhdimisht edhe vetë së bashku se jemi në kontakt të vazhdueshëm me ta, që në bashkëpunim edhe me Komisionin Parlamentar për Administrat, mirë po ne që të hanën kemi aranxuar edhe 2 takime, domethënë me Komisionin për Administrat, po ashtu edhe me zyrën e zëvendës kryeministrit, që bashkë me zbashkun të shkojmë ato dhe do të diskutojmë për të parë mundësitë a mund të lëvizin diçka pozitivisht në këtë aspekt. Shkoj falje, me qenë se këshilltari e tha se sikur zbashku nuk është i informuar për ngritjen, po shumë e vërtet që është bërë një ngritje, po është një ngritje jashtëzakonisht minimale, që do të thotë se nuk është 15%, dhe ajo çfarë zbashku është duke kërkuar është të bëhet ngritja e koeficientit, koeficienti aktual që është do të thotë të ngritet për 30% edhe atë në të gjitha sektoret e arsimit. Pra, duke filluar nga qerdhet e deri në universitet. Do të thotë ato ngritje që janë bë kanë qenë jashtëzakonisht ngritje minimale. Kështu që zbashku nuk kërkon nga ajo fillestarja tash të bëhet ngritje 30%, por kërkon nga koeficienti aktual që është ngritje minimalisht 30%. Sa ka shumë në këtë 30% që sa i shtohet pjesa shtesë që është aktuale? Po tash duhet ju referohemi koeficientëve. Në qoftë se marrim arsimin para universitar, aty ku janë pjesa më e madhe e mësimdhënësve, ata e kanë një koeficient prej 2.0, që do të thotë se ne kërkojmë që spaku ngritja e koeficientit të jetë për 30% që i bie spaku të jetë 2.6. Mirë, po kjo është vetëm deri para fillimit të grevës, nga se kur fillohet me grevë, ka mundësi që kërkesat të jenë
edhe tjera. Do të ngritet kërkesa e rritjes së koeficientit. Nga se nëse krahasohen me sektore tjera, do thotë sektori i arsimit është jashtëzakonisht në një koeficient të ulët, vetëm nëse e marrim rastin pa dashur të nënçmojmë asnjërin prej sektorëve tjerë, vozicit e qeveritarëve kanë koeficient më të lartë se sa mësimdhënësit në arsimin fillor dhe arsimin e mesëm të ulët. E mos të marrim krahasime tjera për kualifikim të njëjtë që janë do të thotë me koeficiente shumë të larta. Atë mirë, zotë Gashi, keni të thënë sa mund të jetë kjo, domethënë nëse sa është aktualisht paga, sepse kjo është publike dhe nuk ka asnjë problem që mund ta dimë. Nëse më lejohet, se që në fillim u tha që koeficientet për të punësuarit në sektorin e arsimit janë denigruar. Në kushte normale, denigrim quhet vetëm nëse ata përjetojnë uljet pagës. Dhe më thënë, në asnjë punonjës në sektorin e arsimit nuk ka përjetu uljet pagës. Thash disa kategori në bazë të niveleve kanë përjetu dhe rritje. Për shembull, në krahasim me... A kemi shifrat të sakta të lutem? Po, për shembull, në krahasim me versionin e vjetër, dhe më thënë me pagat që marrin aktualisht, në shkolla speciale kemi diku paga aktuale është 476 euro, ndërsa me ligjin e ri parashihet të jetë 525 euro. Dhe më thotë, diku marrin diku 50 euro më tepër. Po ashtu tani kjo nga 525 kërkohet plus 30%? Në fakt, kur ka qenë drafti i parë, ne kemi kërku ngritjen e këtyre koeficientëve dhe është bërë një ngritje. Tash me versionin tonë të ministrisë, në një pjesë të kësaj përqindje, ne veç e kemi realizuar një pjesë kërkesës që e kemi bë. Tash qëndrimi është i zbashkut, nëse këta prapë mendojnë edhe pas ngritje me kërkuar një 30% tjetër, është çështje e tyre. Mirë, po gjithsesi, ne kemi sigurisht parasysh edhe mundësitë buxhetore shtetërore që janë. Ne vetëm me një ngritje 20% që e kemi bë kalkulimet, diku shpenzimet që mund të arrinë për të punësuarit që i kemi me normat plota, mund të kaloj shifrën 15 milion euro në vit. Në vit. Po, këtu me qenë... Se duhet të shtë diçka mirë, urdhna. Vetëm desha ta jap një sqarim këtu, me që ky zotriu këshilltari nga Ministria e Arsimit e thotë se është bërë një ngritje, mirë po në qoftë i referohemi kostos së këtij projekti, që është diku rreth 90 apo 100 milion, që i bie për 83.000, diku 83.000 të punësuar në pjesën sektorin publik, do të thotë. Dhe në këtë rast, në qoftë e bëjmë largimin e sektorit të arsimit ku nuk ka farje ngritje, do të thotë për sektorin e arsimit, që është 0, atëherë për të gjithë të punësuarit tjerë i bie diku rreth 150 apo 160 euro, nëse ndohet përpjestohet në mënyrë të barabartë. Ndërsa për sektorin e arsimit prapë përsëris nuk ka kurfar ngritje me koeficientët që janë aktual. Për atë arsye ne kërkojmë që ngritja të jetë minimalisht 30% për të gjithë të punësuarit në arsim. Megjithatë, kjo paga aktuale është konsideruar, po konsiderohet si më e madhe në rajon. Ndërkohë ministri Bytyqi e ka konsideruar këtë rritje të lartë dhe ka thënë që në këtë rast po dëmton fëmijët nga që grevat nuk janë të mira. Ne edhe emocionalisht nëse i lidhemi me grevat edhe me mësimin e vitit 90 ka qenë vështira për Kosovën dhe nuk e di sa po gjejnë vend tani në këtë periudhë me këto kërkesa? Më së paku grevën e dëshirojnë mësimdhënësit dhe të punësuarit në zbashk, nga se të gjithë të punësuarit në zbashk janë edhe veteran të arsimit, kështu që ata janë të cilët nuk e dëshirojnë as pa grevën, mirë po përgjegjësia bie mbi qeverin dhe njëherët në Kuvendin e Republikës së Kosovës, ata të cilët janë përgjegjës për përmirësimin e këtij koeficienti, se nuk është në rregull që faktikisht sektori i arsimit të mbetet me këto koeficiente kaq të ulta në krahasim me sektore tjera. Pa dashur të nënçmojmë asnjërin prej sektorëve, po e zëm një infermiere e cila mbaron shkollën e mesme të ketë një koeficient prej 2.2, ndërsa mësimdhënësi i cili e ka mësuar deri më tani ta ketë një koeficient vetëm 2. Po, zoti Gashi, si mund të dilet nga kjo? Unë desha me ndërlidh për me qenë sa më të qartë. Ne si ministri nuk është që jemi kundër kërkesave të bashkët për ngritjet koeficientëve. Dhe vetë ministri dhe vazhdimisht kemi thënë që mësimdhënësit do të punësohet në sektorin e arsimit meritojnë koeficient më të dinjitetshëm për punën që bëjnë. Mirë po,
E kemi thënë ditëve më parë që ne kategorikisht jemi kundër grevës, për arsye se greva mbi gjitha e dëmton procesin arsimor dhe e dëmton fëmijët që pastaj greva filluar lën pasoja si theme të pashërueshme. Domethënë është vështirë të rregullohen pas problemet që krijohen nga këto ditë që do të humbin. Edhe greva ne si ministri e shohim greven nuk e shohim si zgjidhje kësaj çështje. Edhe ne kemi dhënë sugjerime dhe kemi dhënë vazhdimisht fjalë në komunikimet e vazhdueshme që kemi pas se ne jemi duke u angazhuar për çdo ditë duke zhvilluar takime, qoftë me komisionin parlamentare, qoftë në qeveri, që këtë çështje ta rregullojmë me dialog, me komunikime, takime të përditshme. Këta kanë ardhur deri te greva, mirë po unë desha me cek edhe një gjë shumë të rëndësishme që ka ndodhur me projekt ligjin për pagat që pritet të shkojë në kuvend, me insistimin e ministrit Bytyqi është shtuar edhe neni 17 ku parashihet vlerësimi i mësimdhënësve meritor, domethënë ata që tregojnë performancë të lartë gjatë punës së tyre të ju shpërblehet në pagë. Ne si ministri se veç e kemi filluar domethënë procesin e vlerësimit të performancës mësimdhënësve dhe në momentet e para mësimdhënësit që do ta mbarojnë këtë proces vlerësimi, ata të cilët do të tregojnë të suksesshëm në këtë vlerësim do të dallohen edhe në pagesë. Pra është një gjë shumë e mirë, apo si themi është një rregullim, një infrastrukturë ligjore të jetë e dobishme për të armën e mësimdhënësve. Zbashku që nga maji është duke munduar që përmes dialogut ta bëjë zgjidhjen në mënyrë që mos të vije deri te greva, mirë po ka pasur takime të vazhdueshme edhe me kryeministrin, edhe me ministrin e arsimit, edhe me ministrin e administratës publike, mirë po asnjëherë nuk ka ndalur me diçka konkrete në mënyrë që ta parandalojnë grevën. Një herët ne edhe në shtator kemi bërë një protestë të cilën e kemi organizuar ditën e shtunë me qëllim të mos humbjes së mësimit, mirë po prap nuk ka pasur kur fare lëvizje. Do thotë premtime kemi pasur vazhdimisht, po jo edhe diçka konkrete me qëllim të realizimit të kërkesës tonë. Kështu që edhe tani Zbashku është për dialog dhe kërkon që sa më shpejt që dilet me dhëna konkrete dhe me plotësim konkret të kërkesave të Zbashkut nga ana e qeverisë dhe nga ana e Parlamentit të Kosovës dhe nuk do të shkonte fare me... A mund të kenë ndonjë kompromis, për shembull deri tani që të mos filloj greva, që mund të jetë ndonjë koeficient mund pas jetë 30, po mund të jetë pak më i vogël. Greva patjetër, meqense është vendim i Këshillit Drejtues, greva patjetër që do të fillojë ditën e hënë, pra me 14 janar, mirë po ne jemi vazhdimisht për dialog, po nuk pranohet që të ketë ngritje të koeficientit më të ulët se sa 30%. Do të thotë minimalja është 30%. Po. Zoti Gashi. Zonja Shala thot minimalja 30%. Zonja nderuar. A mund të ofroni zonja nderuar është në dinit plot të gatshmërisë ministrisë rreth këtij procesi. Domethënë, si themi, është Ministria e Administratës ajo e cila e ka sponsorizuar ligjin. Domethënë nuk është Ministria e Arsimit që i ka vendosur ato gjëra. Na thjesht prej atij momenti kur është draftuar fillimisht kemi bërë vazhdimisht si themi presioni pozitive që të rregullohen këta koeficient. Këta janë ndjenjë të plot. Ne kemi dhënë mesazhin edhe gjatë ditës së djeshme ministri ka dhënë vazhdimisht mesazhin që të mos shkohet me grevë sepse kemi akoma rrugë tjera me alternative dhe më demokratike për të shtrirur rreth kësaj çështje dhe ne ende shpresojmë sepse edhe të hënën janë të parapara 2 takime të jetë rëndësishme, është takimi me Komisionin për Administratë që do të diskutohet kryesisht domethënë çështja e koeficientëve, si dhe takime në zyrën e zëvendës kryeministrit i ftuar ku do të jenë ministri Zbashku edhe zëvendës kryeministrit ku do të diskutojnë dhe do të shohin mundësi për me zgjidh këtë çështje dhe të mos shkohet. Pra, e hëna mund të jetë një ditë e madhe për ministrin gjithashtu për Zbashku, megjithatë greva nëse fillon është paralajmëruar gjithashtu me sa kemi kështu të mbajmë edhe me shënime do të mbahet çdo ditë nga ora 9 deri në orën 12. Kjo do të jetë shumë goxha e vështirë. Në këtë rast kemi edhe Këshillin Prindëror i cili ka qenë kundra, le të themi, ndoshta jo të gjithë, po nuk kanë qenë për krahës të grevës. Ne sot i kemi prit në takim Këshillin e Prindërve, jo vetëm drejtuesin kryesor, por si themi Këshillin drejtues të Këshillit të Prindërve, edhe ata jo të gjithë, por kategorikisht në takimin që kemi pasur në deklaratën publike që ka dhënë pas takimit, kanë qenë kundër grevës, paralajmëruar sepse edhe vetë ata më së miri e dinë se sa kjo grevë do t'i dëmtojë nxënësit gjatë procesit arsimor.
Ne mendojmë se edhe Këshilli i Prindërve duhet del në përkrahje të mësimdhënësve të fëmijëve të tyre me qëllim të realizimit të kërkesave të mësimdhënësve. Është shumë e vërtetë që Ministria e Arsimit do të bën përpjekje faktikisht për përmirësimin e këtyre koeficientëve, por mendoj se duhet edhe më tepër të bëjë Ministria e Arsimit, ta quajmë atë presionin pozitiv që po e quan edhe këshilltari, më tepër te Ministria e Administratës Publike, po njëherët edhe te Parlamenti i Kosovës me qëllim të ngritjes së këtyre koeficientëve. E mos të merret me implikime buxhetore, nga se implikimet buxhetore po vijnë në pyetje vetëm për sektorin e arsimit. Të vijnë implikimet buxhetore edhe për sektore tjera. Po, angazhimi i Ministrisë së Arsimit thashë që në start ka dhënë rezultatet e para. Do thënë jo të kënaqshme. As për ne jo, po sigurisht që ka dhënë rezultate, dhe më thënë krahasim me versionin e parë të projektligjit për pagat, që kanë qenë koeficientet 8 të ullata, pas kërkesës që ka bërë Ministria e Arsimit, Ministrisë së Administratës Publike, kemi lëvizje pozitive të koeficientit. Një ngritje kozmetike, si e quajnë. Ke raste 10, ke raste deri në 15% që ka lëvizje tyre koeficientëve. Nuk është, nëse llogarisim... Dhe më thënë edhe kjo është bërë fal angazhimit të vazhdueshëm të Ministrit Bytyqi dhe besoj këtë duhet ta vlerësoni edhe juve. Patjetër e vlerësojmë angazhimin e Ministrit Bytyqi, por mendojmë se duhet të bëjmë më tepër presion te qeveria dhe njëherët edhe te parlamenti me qëllim të ngritjes së këtyre koeficientëve, nga se punëtorët e arsimit janë punëtorë të Ministrisë së Arsimit. Ne jemi duke angazhuar, unë veç të informova që ditën e anë veç jem planifikuar 2 takime të rëndësishme në mënyrë që të vim deri tek një zgjidhje sa më mirë kësaj çështje. Nëse dëshirohet, ka mundësi që ditën e hënë të ngritet koeficienti dhe natyrisht edhe së bashku fton Këshillin Drejtues dhe merr vendim të radhës. Por derisa nuk bëhet kjo ngritja prej 30%, atëherë vazhdohet çdo ditë me grevë në kohë të pacaktuar, greva e cila mund të zgjas edhe me muaj të tërë. Greva fillon që nga ora 9 deri në orën 12 në të gjitha institucionet e Kosovës, pra edhe në qerdhet, edhe në arsimin para universitar dhe njëherët edhe në universitete. Po përmend Këshillin Prindëror, nuk janë për grevë. Mos harrojmë rezultatet e testit PISA nuk kanë qenë të mira, nuk është pozicionu Kosova kaq mirë dhe ka pasur gjithmonë kanë adresuar në fakt edhe kritika ndaj së bashkut se si mund të ketë greva ka shumë ku testi PISA ka qenë jashtëzakonisht dobët. Atëherë si mund të arrihet një sistem i mirë arsimor? Mirë, mendoni se testi PISA ka një rezultat të ulët vetëm për shkak të së bashkut apo të mësimdhënësve? Mund të ketë ndikim. Mund të ketë ndikim edhe ne e thash qysh në fillim që së bashku dhe njëherët edhe mësimdhënësit janë ata të cilët më së paku e dëshirojnë grevën. Kështu që së bashku në mënyrë të vazhdueshme merr pjesë edhe në tyreza të ndryshme dhe organizon edhe konferenca të ndryshme me qëllim të ngritjes së cilësisë në arsim. Mirë, po një pjesë të fajit për testin PISA nuk e kanë vetëm mësimdhënësit, që kisha pas me thonë më spaku kanë mësimdhënësit, shumë më tepër kanë i tërë sistemi arsimor, po edhe prindrit natyrisht. Po, Ministria në këtë rast bashkë me qeverinë nuk është dashur që të ketë një plan, një alternativë pak më herë, sepse kërkesat e së bashkut nuk janë të freskëta, domethënë ka një kohë që po kërkojnë. Unë e thash, akoma pa lëvizur së bashku rreth kësaj çështje, ne i kemi drejtuar me njëherë administratës publike, sepse ne kemi qenë në komunikime edhe para fillimit draftimit ligjit. Dhe pastaj kur e kemi pa draftin që ka dalë i parë, ne me njëherë kemi lëvizur. Pastaj kemi zhvilluar takimet me së bashkut rreth njëjtës çështje. Edhe këta vetë kanë qenë të dakord që nëse kërkesa jonë për ngritje të atyre koeficiente realizohet, kemi qenë thuajse një zëre apo të një përpjekje të përbashkët që nëse koeficientet e ministrisë tek Ministria e Administratës realizohen me ato shirifa që kemi dërguar, edhe këta kanë qenë të kënaqur edhe kryetari i tyre ka qenë vazhdimisht në komunikim me ne rreth kësaj çështje. Mirë po, nga ajo që kemi kërkuar është realizuar një pjesë, domethënë e thashë diku është 10, diku 15, diku nuk ka lëvizje, për me qenë korrekt. Mirë po, nuk është realizuar ajo edhe çfarë edhe ne jemi duke e kërkuar dhe çfarë mendojmë që meritojnë mësuesit apo të gjithë të punëtorët në sektorin e arsimit. Mirë po, angazhimet që po i bën Ministri Bytyqi dhe ne si ministri nuk janë angazhime për çështje ditore, domethënë nuk janë angazhime vetëm për çështjen e grevës. To janë angazhime në funksion që në të ardhmen do të ndikojnë në ngritjen e cilësisë në arsim.
keni patur për shembull nga ndonjë komunë e cila e ka refuzuar grevën apo nga ndonjë drejtori në gjithë territorin? Ne në fakt në takimin e djeshëm që kemi qenë tek Këshilli tek Zbashku kemi arrit pak me vonesë dhe nuk kemi arrit që t'i dëgjojmë komunikimet. Mirë po nash komentua jo verzioni i fjalimeve që kanë dhënë antarët e komunave. Këta me unanimitet kanë thënë për grevë dhe pas asaj ministri Bytyqi ju ka bërë thirrje që mos shkohet me atë alternativë, sepse akoma kemi mundësi dhe rrugë që të rregullojmë këtë çështje. Jo, a keni ndonjë informacion ka refuzuar grevën? Jo, të gjitha komunat, të gjithë kryetarët e niveleve komunale janë unanimi, kryetarët e sindikatave komunale, janë deklaruar unanimisht që të fillohet me grevën e përgjithshme. Unë vetëm desha ta pyes këshilltarin, me qenë se kanë qenë më herët do të thotë në dieni për draftimin e këtij projekt ligji, atëherë pse është lejuar që sektori i arsimit të mbetet me këta koeficient me të cilët është aktual, nëse paraprakisht pas ka qenë i njoftuar, atëherë si ka lejuar që nga 11 koeficientët që janë aty të mbetet sektori i arsimit në të parafundit. Do me thonë, vetëm edhe një kemi më ullë që është numri 1, koeficientin 1, dhe me njëherë sistemi i arsimit është në koeficientin 2. Çka edhe në Qerdhet kemi edhe koeficient që është 1.8. është krejt normale me qenë njoftuar sepse Ministria përkatëse nuk them njoftuar, po pse keni lejuar? Ministria përkatëse e ka, si themi, për obligim të njoftoj të gjitha institucionet apo organet të cilat do t'i prekim atë projekt ligj. Apo implikimet buxhetore shikohen vetëm në sektorin e arsimit. Pse mos shikohen implikimet buxhetore në sektore tjera, po gjithmonë shikohen vetëm Mos tingëllojmë në aspektin e kundërshtimit. Të çështja e grevës, të çështja e kërkesës së koeficientëve kemi qenë një zëri. Domethënë edhe vetë ne kemi kërkuar ngritjen e tyre. Mirë po ne kategorikisht jemi kundër grevës që e keni paralajmëruar për arsye se mesazhi final është se kjo grevë nuk do të ketë asgjë përveç dëmtimit të fëmijëve në proces. Unë habitem pse thuani nuk do të ketë asgjë. Në qoftë se nga gjitha ato bisedimet, nga gjitha ato letrat, nga gjitha ato takimet që janë bërë edhe me kryeministrin, edhe me ministrin e arsimit, edhe me ministrin e administratës publike, dhe nuk ka dhënë kurfar rezultates, pastaj protesta e shtatorit, pastaj greva një orëshe, prap nuk ka dhënë rezultate, dhe tani nuk mbetet rrugë tjetër, nga se ju ishit edhe vetë pranishëm në takimin e jashtëzakonshëm të Këshillit drejtues dhe një zërit i dëgjuat zërin e antarësisë që janë për grevë të përgjithshme. Kështu që në qoftë se nuk ka rezultate konkrete, por vetëm ka premtime ashtu ide, atëherë nuk mbetet rrugë tjetër përveç veprimeve sindikale e në këtë rast edhe greva e përgjithshme në afat të pacaktuar. Ju e keni marrë vendimin për shku në grevë, mirë po Ministria e Arsimit është kundër një greve tillë, sepse e kemi thënë dhe ju kemi thënë vazhdimisht që duhet të shikojmë akoma rrugë tjera alternative, dialoge, komunikime, takime me zyrtarë dhe institucione përkatëse që këtë çështje ta zgjidhim në mënyrën më të mirë të mundshme. A mund të ndërprerjet grevës nga që të hënën këshilltari Gashi na tha që do të ketë takime dhe mund të ndodhë diçka e madhe ose ndonjë ndryshim që mund të jetë dhe i përshtatshëm dhe për së bashkun? Në qoftë se plotësohet kërkesa jonë natyrisht. Nëse nuk plotësohet, cili është plani i bërë? Nëse nuk plotësohet, vazhdohet me grevë në afat të pacaktuar, edhe me muaj të tërë. Mund kaloj deri tek protestat e prindërve që nuk duan grevë për fëmijët. Sipas ligjit mbi greva, neni 10, në qoftë se kemi presione nga nxënësit dhe nga fëmijët e Qerdheve, atëherë mund të shkohet edhe me nenin 10 dhe pika 1.3 që lejon që nxënësit të mos paraqiten fare në vendet e tyre të punës. Ka ndonjë plan B? Por këtë e vendos Këshilli grevist, natyrisht. Ne presim që kjo çështje të zgjidhet përmes takimeve, dialogut, komunikimit me institucionet përkatëse dhe të kemi një zgjidhje të pranueshme për të gjithë. Urojmë që sa më shpejt të dilet me rezultate konkrete në ngritje të koeficientit për të gjithë sektorin e arsimit për 30% në mënyrë që greva të ndërpritet. Megjithatë, zonja Shala, kërkesa po ju konsiderohet e lartë.
Unë nuk e di kush e konsideron të lartë. Ministri arsimit shqyrëbit ty që ka thënë se është një kërkesë e lartë. Madje këtu mund të citoj se edhe Oda Ekonomike ka adresuar një kritikë ndaj Sbashku duke konsideruar pothuajse edhe një lloj shantazhi se çdo semestër po bëhen po kërkohet për grev, po protestoni, ndërkohë që e ka konsideruar si pagat janë më të mira në rajon. Ministri i Financave mendoj se duhet të bëj analizën e këtij projekt ligjit të pagave në të gjithë sektoret e pastaj sjell vendime përkatëse. Ndërsa sa i përket Ministrit e Arsimit, mendoj që duhet prapë të bëj presion pozitiv të ngritjes së koeficienteve, nga se koeficientin të cilin është duke kërkuar Sbashku prapë në qoftë se krahasohet me sektoret të tjerë, edhe nëse ngritet për 30%, prapë nuk do të jetë ndonjë ngritje e lartë, nëse krahasohet me sektoret tjera. Ministria do mundohet që t'i plotësoj kërkesa? Ministria sigurisht, po është çështja që ligji aktualisht është një fazë kur akoma ka mundësi me bë ndryshime. Ne kemi pat rastin kur në këtë fazë ku është ligji, ka qenë edhe ligji vitet 90-ta, i cili në parlament është bë ndryshimet e nevojshme dhe pavarësisht shqetësimeve nga Sbashku që nuk do të kalon, nuk do të ngalon, janë bërë ndryshimet e nevojshme për komisionin parlamentare dhe ligji tash është i pranueshëm për gjithë edhe pritet të kalojë shumë shpejt në leximin e dytë në parlament. Urojmë që edhe projekt ligji për mësimdhënësit e viteve të 90-ta, tani më që ka kaluar në të gjitha komisionet parlamentare, që faktikisht ka mbetur vetëm nga kryesia e parlamentit, të vihet në seancë dhe të miratohet tani si tillë që është. Por shpresojmë që edhe projekt ligji i pagave, me që ka kaluar në leximin e parë dhe tani është në Komisionin Parlamentar për Administratë Publike, ka mundësi të përmirësohet dhe të përmirësohet sa më shpejt që është e mundur, në mënyrë që mos të shkohet me muaj të tërë në greva. Ne kemi informacionin, si themi, zyrtar, që javën e ardhshme Komisioni Përkatës i Administratës do të zhvillojë një punë të ri për ligjin e pagave dhe nuk e di si kam. Besim të shohim çfarë rezultate konkrete do të sjellet aty. Jo, vetëm që nuk është që i ka kalu komisionet, si e the. Jo, komisionet parlamentare e thash që i ka kaluar projekt ligji i viteve të 90-ta, ndërsa sa i përket projekt ligjit të pagave është tani në Komisionin Parlamentar për Administratë Publike, në të cilin ka mundësi të amendamentohet dhe një herë të përmirësohet koeficienti për sektorin e arsimit. Kështu që sa më shpejt që greva do të mbahet çdo ditë nga ora 9 deri në orën 12. Arsimtarët do të jenë brenda shkollës në shkollë apo nuk do të jenë fare? Të gjithë të punësuarit në arsim do të jenë nga ora 9 deri në orën 12 në vendet e tyre të punës, ndërsa pas orës 12 për të gjitha ndrimet, pavarësisht me që në arsim punohet edhe me 2 apo edhe më tepër ndrime, pastaj do të mbyllen faktikisht shkollat dhe do të vazhdohet ditën e nesërme prapë me grevë. Kjo është një presion ku nuk punohet në shkollë, arsimtarët janë brenda, fëmijët nuk mësojnë. Ne e shprehim vazhdimisht shqetësimin tonë. Do të thonë që jemi kundër grevës me arsyeën e vetme që kjo grevë nuk është zgjidhja e çështjes. Por kjo grevë do t'i dëmtoj nxënësit tanë, fëmijët tanë në procesin arsimor. Ne mjaft kemi bërë që mos të vije deri te greva e përgjithshme, do të thotë kemi bërë vazhdimisht dialog me të gjithë, jemi munduar që pa shkuar me grevë të përgjithshme të bëhet zgjidhja, por zgjidhja faktikisht nuk kemi deri më tani. Dhe një pyetje, këtu hyn te sektori privat? A keni marrë për shembull ndonjë kërkesë ose ndonjë mbështetje nga ta? Natyrisht që kemi mbështetje nga ta, mirë po këtu hyjnë vetëm institucionet arsimore publike. Publike në vend. Po. Zoti Gashi, që ta mbyllim, ju jeni për të hënën? Ne jemi kategori... Një takim që mund të sjellë një ndryshim nëse pajtohet Sbashku. Nëse nuk pajtohet Sbashku, si do t'ja dalim? Jemi kategori kundër grevës dhe për këtë arsye ne kemi 2 takime të rëndësishme të hënën në mënyrë që përmes këtyre takimeve të arrijmë të një zgjidhje sa më e pranueshme për gjithë. Në çfarë ore keni ku keni lënë takim me ta? Takimi i parë është rreth orës 11:30 në zyrën e zëvendës të ministrit, për të dytën nuk e kam informacionin e plotë. Urojmë që tamam mu në kohën e grevës. Urojmë që Ministria e Arsimit me i ka këto takime do të bëjë lëvizje konkrete, ngritje të koeficientit për 30%,
dhe ndërpritet greva. Në të takime do t'jene edhe zbashko. Po. Do të shojnë edhe këta nga afër përpjekjet e tona që të arrim një zgjidhje sa më të mirë. Nuk e përjashtojmë angazhimin e Ministrisë të Arsimit për përmirësim të koeficientit, mirë po urojmë që edhe qeveria, edhe Parlamenti i Kosovës sa më shpejt të bën zgjidhje dhe ngritje të koeficientit. Arsimi është shumë i rëndësishëm për një popull, ne kemi nevojë akoma, kemi humbur mjaft kohë derisa sepse kemi kaluar periudha të vështira. Unë shpresoj për një zgjidhje më të mirë të mundshme, sepse edhe unë duke qenë dhe nxënës, natyrisht mos e më dhënë se gjithmonë i kemi pa më shumë se prind, andaj ju shkov mbar juve, gjithashtu dhe Ministrisë së Arsimit, e cila do ketë goxha punë, ju shkov mbar dhe juve po ashtu. Faleminderit shumë për prezencën, Vjollca Shala kryetare së bashku, gjithashtu dhe Valmir Gashi, këshilltari i Ministrisë së Arsimit. Pas pak me njerë keni orën e pasdites, edicioni i radhës ju pret në orën 20, mirupafshim.